Kam ardhur te katedralja ortodokse për të takuar Gaço Bushakën, babajnë e Çufos. E ka shtëpinë tani këtu ke katedralja. Nuk është tamam shtëpia, po ai vjen redakton libra edhe më tha këtu hajde. Kur i propozova të delim nga liçeni, po lëre tha se mua më dhëm gjuri. Hajde te katedralja që të flasim për Çufon. Kështu që do vetë ta gjej në librari. Aty ku ka qenë gjithmonë. Gjithmonë e ka gjetur një librari Gaço Bushaka, e ka gjetur dikur bibliotekën kombëtare, atje rinte ulej, e shkruante. Edhe në Amerikë e gjete një të tillë. Dhe tani kur kthehet vjen e ikën, e ka një vend që se traton kur libraria e katedrales ortodokse. Po ke dëshirë të dëgjosh ca gjëra të parrëfyera për Çufon, për tipin, për Bubi Kaçurel, për kohën e artë të librit shqip, e jam diq të tregoj, edhe të mësoj edhe unë. Me Gaço Bushakën në katedralen ortodokse. Kaq vjet me kishën ortodokse si streha juaj kjo. Pse? Unë punova këtu si redaktor. Pastaj ika, ne kalova shkova në Amerikë, dhe tash bëjnë një kështu, ku vjen një herë kështu, ku i thonë. Vjen e ndalon. Edhe ndaloj kështu. Por edhe mosha tani 77-78 vjeç, s'është për punë. Babai Çufos është 78 vjeç, ë? Po. I mësuar tani që të thon babai Çufos. Po thonë, po nonën se kam gjetë ala. Si gjesh? Po vërtet, gjithë ky humor që na bën për të qeshur akoma. Ku e ke marrë? Ku e ke gjetur? Kush e ka pasur? 10 vjet e thonë, janë disa gjëra që ti e perëndiat, nuk e rregullon dot vetë. Po të tregoj një histori të vogël fare. Se më pyeti dikush, si është kjo humori, tha. Humori thash duhet dish që nuk e përcakton dot, nuk e thua dot që kjo është tash. Po të jap një shembull, thash janë dy fëmijë, 10 vjeç njëri dhe 10 tjetri. Njëri e bën ditëlindjen në Amerikë, atje është, tjetri e bën në Tiranë. Edhe ku shkojnë atje në Amerikë, vinë njerëzit, i sjellin dhuratat, sjellin tortën, këndojnë atë këngën e ditëlindjeve e famshme që është aty. Edhe mbaroi, për një moment caktuar, edhe ky në Tiranë, po kështu, është po 10 vjeç, edhe ati bin dhuratat, sipas mundësisë atje, tortën e gjithë atje. Ky që është në Amerikë, tash i japin thikën në dorë që të presi tortën, siç është rregulli. Ati i merren këmbët dhe bien mbi tortë. Qeshin gjithë, lyen edhe këta të rritur me kremër e me këtë botë, bëhet një gaz i madh. Po kështu ndodhe edhe në Tiranë, edhe i shkon, aty ke torta, merr thikën që ta presin atë, aty merren këmbët, bien tortë. I thotë jam atë hëngër të mortë, të hëngër, po këtu e gjetë të rrëzohesh. Të gjitha janë njësoj, vetëm një moment atë, ky është humori për këtë. Dhe ky e bën diferencën. Pastaj mund të se filloj dhe diskutojmë, pastaj ai e blen tortë dhe mokollaj, ky me është tjetër e pastaj. Në moment ti qesh. Kaq. Unë po shikoja Çufon mbrëm, ta marr pak. Po shikoja Çufon mbrëm dhe po qeshja, edhe po kujtoja fëmirindje, se gjithmonë qesh. Aq shumë e shikojmë Çufonin në shtëpi sa ta kemi grisur, do blejmë prap. Ça bëj boton gjithmonë apo jo? Po. 350.000 kopje, Çufo. Të thëna, se kush e di sa shumë fëmijë janë rritur me Çufon dhe Bubin Kaçurel. Unë kam pas qef edhe tipin, më pëlqente shumë. Edhe me vajzën e diskutojmë shpesh, dhe dje, po unë lexoj me zë të lartë edhe qesh më të madhe, dhe e thot prit pak. Dhe pastaj i kthehem dhe këtë po mendoja. Tu edhe ilustrimet e ka bërë Safo Marko shumë mirë. Ilustrimet e Safos kanë qenë gjithmonë, se po shikoja ishte Ledja Konstantini. Jo. S'është ke Çufo Ledja, është më pas. Ajo, filmi Gjeneral Çufos e ka bërë Bujar Kapelqiu, sepse Safo kishte vdekur. Ja, shef, vajza ime të kanë ngjyrosur. Nëse është punë tjetër, pastaj si mund të bëhet, po atë kohë ishte. Se duan ngjyra ata. Me ngjyra atë kohë ishte edhe shumë vështirë, për 40 vjet i thon gati.
E ishte shumë vështirë sepse pagunte shtëpia botuese shumë me ngjyra, kurse në Bardhëzi ishte një lloj shkonte me Dhe tekst. latë për shkak të Shkonte asaj me kohe. tekst. Prap shumë paguajnë. Unë të bëra dhuratë Pitilushën. E ke më e pe Pitilushën që të dash unë apo? Po, kam për thash edhe e dhash dhuratë dhe unë. Edhe dhuratë Pitilushën. Të gjitha këto të Për janë një për që ty. ishte student, kështu që ishte mësojnë anglisht tash edhe në shkollë. Pa. Që në fillore. 9 vjeçar, po që në fillore. Po. Pite s'ka një mendim ta fillojnë dhe në kopsht. Ka një mendim, Normale. unë e kam dëgjuar, them drejtën, por nuk atje. Kështu që me që ishte anglisht ai edhe. Ajo ishte edhe shqip dhe anglisht, dhe ishte vërtet shumë e mirë në këtë drejtim. Sidomos për këto që bëjnë dhe anglisht në shkollë, ju ndihmon mjaft atje. Pa. Vetëm se më tha mua te hoxhalja ta që ka mrapshta. Jo, i thashëm, kthej e pashkë. Ishte me 2 kopertina. Me 2 kopertina, edhe shqip dhe anglisht. Unë nuk kam menduar ndonjëherë, as më ka shkuar ndërmendja që të rivalizoj çufon. As më ka shkuar fare mendja në fakt që po bëja një libër për fëmijë kur e shkrova. Thjesht doja të flisja me vajzën, se nuk arrija dot të komunikonim normalisht, unë se njoh botën e saj. Më duket e çuditshme. Dhe që t'ja thosha nëpërmjet një personazhi, që se si Pitilushja e pi shurupin, po flasim që e vogël, i thosha, është një Pitilushja e piu shurupin, u shërua. E si e piu Pitilushja? Po ja, kështu e piu. Edhe ajo e pinte. Pitilushja pi lëngun magjik edhe kështu vajti historia, duke treguar një personazh imagjinar, që nuk të bën për të qeshur. Po të mëson ca gjëra, ndërsa çufoja të shkrin akoma. Problemi është kështu se thash që unë punoj shumë për gjetur fjalën që mund të bëj humor, duke filluar edhe ndonjëherë nga këto fjalë të urta. Atje edhe sepse fëmijët i diskutojnë krejt ndryshe. Jo si të rriturit. Për shembull, ai Nipi, se është një novel që e kam tash për Covidin, Giganti i padukshëm, ka dalë në shite. Edhe i thote gjyshe ku i bërë dhe ai po gjvishte gjyshin. Të dy po një mënyrë, i thote gjyshin, që po thote e plevitosi? Pa thot ai gjetoni që i tha emrin e tij, thot që ka peshk në kurriz, thot. Peshku i kurrizit të shofi që këto gjyqe tha mirë, i drejtja për të qefin. Ose e pyesi ata, keni Covid ju nga poshtë? Jo, thot, trana kemi gjithë. Përpiqem që të luaj edhe me këto, megjithëse ishte vështirë. Po për shembull, sa fjalë të urta kam lexuar, unë sa libra është për të habitur. Ishte një me të shikëpëlliu 1000 kështu fjalë të urta dhe gazmore, këtë dalë një libër atje. Në 1000 faqe gjeta vetëm një që më duhesh mua për ta përpunuar gjëra atje. Kështu që edhe kjo ka një lodhje të madhe atje. Çdo libër i Qufës më ka shkuar të paktën 3 vjet e gjysmë. 3 vjet e gjysmë për shkruar një libër. Si erdhi libri i parë? Ju keni qenë atëherë te Naim Frashëri? Ku ishte ju? Jo, ishe në vizët, në një faqe ishe, po, atje, po fillova kur ishe në vizët Pjerneri. Dhe këmë qenë kryeredaktori Pjerneri dhe i Fatosit. Sa vjeç atëherë? Tash sa i bie, 40 vjet sa i bie. Unë jam i 43-shit. Po. Ja 30 sa vjeç atje. Edhe e kisha vështirë për të punuar dhe punoja në bibliotekën kombëtare në sallën shkencore atje. Nuk punoj në shtëpi? S'punoja dot se ishim shumë atje dhe e kujtoj me mallat e Katerinën që punonte atje, vinte ty më thoshte Gajo, vëllai thoshu, ka zonë gjumi, po di se do ta mbyllim tash. Të sinte gjumi aty. Po sinte gjumi aty. Se unë shkollën e mbarova natën, punoja letërshist në Uzinë Partizani. Derisa e mbarova gjimnazin, edhe më doli për mjeksi për të shkuar. Fillova në mjeksi, po mbitet fikët nga gjaku. Edhe u detyrova ta ndroj, pastaj mbarova gjuhë letërsinë mëngjes dhe mbasdite, Gjevais Pahiu, Spio Dede dhe 2 tjerë, fituam një lloj konkursi ne, kështu që bëm dhe gazetarinë mbasdite. Prandaj isha me drejtororin e me këto. Të merr malli për atë kohë? Shumë, sidomos për shokët, sepse ne që vim nga fshati, unë jam nga një fshati i Lunxherisë. Fshat është ai yti? Nga Secka fshati, shumë i vogël.
edhe është fshati Panderi Sotirit. E pra, nuk është fshat kemi ai. ngjitur Po ka histori, nuk është fshat, është histori qytetërim. ka dhe histori, po ishte puna që historia nuk është shkruajtur në fshat, është shkruajtur jashtë, ata të gjithë iknin në kurbete. Nga shpeji me babaj me gjyshin ishin në Stamboll. Xhaxhai ishte në Boston. Vetëm gratë ishin në shtëpi. Kështu që edhe ne erdhëm nga fshati, s'kishim këtu hallën, tezën, dajen, vetëm shokët, miqt. Unë kisha afër të një familje nga këto karapist, kishin dhe xhaminë e tyre, ata thoshin xhamia e karapistëve. Njerëz shumë të mirë, ndonin aq shumë sa bie shumë herë ajo e amatyre thoshte ai kishte 3 djem. Edhe thoshte e pyeti 4 çuna, kam thoshte, po i 4 thoshte gaçi, thoshte gaçi. Edhe në pasaport gaçi është shkruar, sepse më regjistroi babai nuk dinte të shkronte. Kështu që më çoi Gjasefa, i thosh unë. Kështu që shokët mungojnë më shumë nga ajo ka. Aty po, sidomos tash fundi ishin 2 nga miqtë e mi më të mirë, doktor Robert Andoni, ai analizë shefet, ishin 50 vjet shokë atje. Edhe një farmacist Skënder Dursi, pedagog. Ikën nga Covidi? Jo nga Covidi, njeri kishte të 2 kancer kishin. Po Covidi ndihmoi që më trishtuan vërtet shumë. Duke sikur mbeta vetëm. Është një thash sepse me këto i ndanim gjithçka që kishim atje. Edhe unë përgjithësi flas ndonjëherë, qofse s'kam hyrë në burg, nuk më kanë raportuar këta. Se ti flisje një qik? Po edhe më thot një miku im dentist atë ditë kur na ndalonin atë që mos dilnim, unë dilja bëj një xhiro që të mos quaj veten si të burgosur kush. E më tha, ti ishte kohë në verje, tha, nuk do dilje, thaj, nga drejtarja. Jo, e thash unë, pse tha, do më spionoj e ti, thash. S'foli më fut mre. Do me thënë, ajo shtëpia e gjetave që kemi këtu përballë, i ka të vërteta të gjitha? Nuk e kam vizitu asnjëherë. Si ka mundësi, e pas afër? Po thash pun gjetësh janë. Jo, vërtet s'ka astë. S'ke interes? Jo, nuk ka që, edhe mund shkojnë, s'kam pas të interes shumë. Ti do ta mbash mend kohën siç e mban mend ti, ose ç'ta tregojnë tani? Po, ajo është besoj që më e mirë atje, pastaj ajo kohë kishte qik edhe më të mira këte shoqëria, miqësia, sidomos ky Covidi në ndau fare, në bërë të vjedhe zor të vesh, sepse duket sikur ti e molepsat shtëpi, atë njeri, atë shkon. Unë e kam mik Ilia Lëngun. Ka 3 muaj pardje pimi kafe, që bëni vaksinën. Nuk dinte ku shkodhe nga pyllë e mbledh këpurdha. Së të takon të njeri. Ti ke pas pak frikë si që duket. Unë nuk, s'ka di, se ndjejet e frikën dolem, kapi dhe më Covidi, por nuk këndodhe. Me shoqe psojëran shumë, oksigjen në këto. Kurse unë nuk patën e gjë. I kam thonë, mund do Perëndia më shumë nga ju. Si se do, babajnë e Qufos, që duan gjithë kalamajt e këtij vendi. Që ti bësh atë? Qufoja është i vetëm personazh që kanë shqiptarët. Ma thëni, ka shkruar Beti Dedja, ka pasur shumë personazhe këtu, po si qufoja ajo? Si qufoja ajo? Në fakt, në fillim atje, përpara Qufës atje, pati një lloj jehone shumë Gune e Zezë. Romani për kaçakët që është bërë dhe filme. Po, e di, unë e mbaj më. Edhe librat me pralla pastaj. Po pse ndonjë në prallë? Sepse ti nuk... Çfarë të ngacmoj që ndonjë ke pralla? Në një histori familjare, fëmijët, kujtimet? Kur të kesh kohë nga prallat lexosh atë Prallët e Shiut, që ka redaktuar Brikena. Prallën e Shiut. Vërtet kam punuar mirë. Edhe ka ilustruar shumë mirë piktore që mesh me balonat. Është edhe një libër, një rreth 200 faqe është me pralla, zogun ka ushën e kollorës që e ka botuar shpe botuese të ena. Se botueset i ke ndryshuar her pas here? Nuk kam ndryshuar vetëm botuesin e Qufës. Vetëm Qufën s'ka ndryshuar? Sepse
edhe kam pas miqësi me Brikenën dhe me shoqin Gjergjin atje, edhe ata u larguan këtu, se i jepte mësim në Universitetin Politeknik të Parisit, shoqi atje, atje doli edhe në pension. Edhe njerëz të mirë, të rregullt, sepse në shtëpi tjera botuese kam pa dhe diçka tjera, sidomos në punën e tirazhit ka pas gjëra që ndonjëherë dhe skandaloze. Thoshte 5 e bënte 15. Çfarë ndodh në Aq Shqipëri i me shkon librin? gagjo dhe shkonte vërtet pastaj po ishte punë. Ke marrë shumë para nga Çufo? Po çuv unë marr vetëm 10%, 14% kopertinës. Si të gjithë autorët, kaq pak marrin. Kaq më, nuk është puna atje. Por nuk jam i penduar, thash atje para që është ribotuar disa herë. Edhe është një libër që më bën të njifem me ose të sidomos të fëmijët në shkolla, ne disa herë që shkoj Është në shkolla, Çufo është në shkolla. Është në shkolla, po dhe sa herë shkoj atje, pastaj Çfarë të thonë? Çfarë pyetje bëjnë fëmijët? fëmijët bëjnë pyetje nga më të ndryshmet. Sidomos kjo është ajo e veçanta, si u bëre shkrimtar, se duhet bëhen vetë. Duhet bëhen vetë. Qefi madh. Përveç asaj, unë kam punuar shumë edhe me gjuhën. Unë kam një mendim, mund të bësh edhe një libër që mos jetë shumë i suksesshëm, po gjuha duhet të jetë e mirë, sepse prish punë që në fillim. E mëson keq edhe atje. Tash unë jam edhe kundër këtyre që vjen, po të shikosh në Tiranë, të gjithë lokalet kanë emrat huaj. Pse? Pse? Nuk ka kuptim. Shqipen duket sikur me qëllim po e dëmtojnë, po i heqin ato ç't, po i bëjnë të padashura për fëmijët. Po e di cila është një prej arsyeve që kam kuptuar tani, nuk e di a është e qëllimshme apo jo. Çufoja është libër i bukur dhe ti mund ta mësosh shqipen në mënyrë argëtuese, edhe duke mund ta pëlqesh leximin duke lexuar Te Çufon. kam pasur qëllim vetë. Ndërsa librat e dini ju sa të bezdisshëm janë librat e fëmijëve? E dini sa në çfarë mënyre e tregojnë ata? Domethënë fëmijët në klasën e si me bie thonë që a mund të mos bëjmë më shqip? Sepse anglishten ja u tregojnë në mënyrë fani, thotë me bi. Ndërsa për shqipen nuk pëlqen, është e mërzitshme. Merr lexo disa libra nga këta për fëmijë që janë përkthyer, sidomos nga këta që janë përkthyer me 1 rresht, me 2 rreshte, me 3 rreshta. Po, i kam parë. Me ato çmimet skandaloze. I jam kthyer për herë dytë për ta kuptuar unë se çka ka. Asgjë. Kjo është e keqja, mënyra se si edukimi i Përveç shqipes po bëhet në mënyrë përveç asaj që edhe ilustrimet po shkojnë keq sepse ilustratorët tani janë pak dhe ishte një libër me pralla që duhet ta botoja unë atje. Unë do merja 200.000 lekë vjetra, ilustratorja 2 milion. Kështu që ilustrohet thua s'po shkruaj gjë. Edhe ky ai që botuesi ka shumë vështirë. Sepse tani ka dhe pak kopje. Pa, nuk ka treg Kur thanë për herë të parë që do botojmë 600 kopje librin, për këtë që të shikon e Covidit. U çudit. Se asnjëherë se kam bën më pak se 5.000 kopje. Kur po flet 5.000 kopje, dikur? Gjithmonë, të gjitha librat që kam botuar, 30 libra. Përjashtoj një 2 që janë për të rritur, ato se është pastaj 5.000 kopje po flasim për kohën tani, në demokraci apo në kohën e atëherë në dikush? kohën atje edhe 15.000 kopje. Për shembull, Guna Zezu botua, masi ishte botua 20.000 kopje nga shtëpi botuese në Infrash, u botua dhe nga Përparim Xhixha në shtëpi botuese 15.000 kopje tjera, gjithë ushit. Pse ka mundësinë po këta ishim? Si ishin këto tirazhe atëherë? Se libri nuk merren me detyrim, lexonin më shumë. Detyrim, s'do doja njëri fare edhe kur shkoj për shembull rrallë të flas për librat e mi, më tepër kur më pyesin për ose kanë pyetje të ndryshme për se fëmijët kanë kuriozitete, kanë kështu. Unë i kam thënë me që akoma lexoj shumë, edhe mësuesve po të kenë gjë, në duhet të pyesë, edhe kanë pyetur, kam pa. Pastaj e kam të keqë që duhet rri një orë në këmbë ndar fotografi. Kjo s'durohet. Më dhem gjuri. Po një dhimbje do e kesh, në? Si? Një dhimbje do e kesh, në? Sepse ti je shumë mirë, në njeriu që ka marrë më shumë kënaqësi në këtë moshë. Një dhimbje fizike, se ka dhimbje tjera që janë shumë. Që s'tregohen? S'tregohen, shti t'tregosh këtë. Thoshte nëna ime atëherë, mos një vula, mos 2 vull, të të mbuloj me kësull. Ne ishim vula gjithë. Nëna kishte humor në shtëpi? Nëna. Nëna.
As nëna nuk dinte as shkruante as lexonte, punonte. Atje po ishte, unë kam akoma me gjithë se kaq vjetë që ka vdekur nëna, akoma e kujtoj me shumë madh. Kam një diçka, sepse gratë tona në pjesë e lungjerisë atje paktën, edhe në Zagori besoj kështu afër jemi, kanë vujtë shumë. Merrnin krah drut, ngarkonin mushkën, ngarkonin edhe vetë, që nga mali vinin. Pasi kishin prerë drut, merrnin bucelin me ujë në krah, merrnin dhe matë e grurit. Para ishte 4 orë larg. Të gjitha me krah atje. Burrat ishin kurbet, vinin një herë. Ajo gruaja e xhaxhait kishte 3 fëmijë. 3 vjet që erdhi nga një fëmijë në vit bën 3 fëmijë atje. Edhe çuditërisht rriteshin me edukat, me shumë duke dashur njëri tjetrin, duke po ata kanë vujtë shumë, sidomos sepse edhe toka në Selc, për shembull, që nëna thoshte që thahet me hën. Kaq pak kishte lagështi e gjëra. Me hënë. Thahet me hën. Prodhimet ishin të pakta. Pastaj këta që kishin dek nga kurbeti, këta shkonin me mushka, shkonin në Janin. Si quaj nëna, Amali? Amali, po. Tashi vajza ime që është në Amerikë, po atëherë ishte një listë dhe Amali ishte emër fetar, nuk e kishin vënë. Ato vajzat e rregulluan edhe vura Amelia. Ortodoks. Ortodoks, po edhe e vura Amelia, pastaj e rregulluan ato kështu ka mbetur atje. Tani do me thënë e ke të tërheq Amalia tjetër në Amerikë. Përdoj, mos vajza është më si tush, më e afër sidomos me baban. Edhe ajo ndjen që unë shkova atje, ndej ja 3 vjet e gjysmë. Prandaj thash që shkëputa nga punët e nga këto të tjera. Dhe mora edhe pasaportën. Mora po ma dhan, nuk e di, po se duhet hipi provimin e anglishtës. Si për? 77 vjeç të mësosh anglishtën. Unë përdorja latinishtën ose këtë italishtën që edhe nga televizori, nga këto e frëngjisht na është dashur në dy, po për anglishtën s'u kishe shku mendja ndonjëherë fare atëherë. O përpoqja atje, po nuk thash gjë. Nuk e di pse atë. Për meritat veçanta, pastaj ata e quajtën, nuk ka problem. Ma dhanë atë, ishte një vajzë nga këto Amerikën Latinet, më duk sikur ato punonin me energji atomike. Ajo, aty po të zemër mira, nuk së bezdesi. Kështu që tani të pret Amerika. Po shkova që për të bë patë betimin, aty ishin ja 500 vetë mrenda. Edhe kështë shku me dhëndrit. Edhe djali ishte të për. Sepse do të vinte për të lexuar atë letrën që të firmosi atje, sa rrjet do të për atë. Edhe shumë tjerë. Kishte mongol, kinez, japonez, gjitha, 500 vetë mërë. Mas ju dha ajo që presidentit Obama, tha dhe disa, 15 përshëndetje të shtetëve ndryshme, tha janë nga presidenti. Edhe më tha mu dhëndrit këtu savar njeri, tha. Do t'i sa filloja Albania Gacho Bushaka, më tha presidenti një përshëndetje. U rëdzu nga karrikja qore, thash. Se si, asun se ka marrë vesh. Po pra, meritat veçanta. Ka ca njerëz se din apo s'din anglisht, din gjuhën universale. Edhe ju jeni një prej tyre. Unë nuk e marrë vesh atë. Era nga karrike dhëndri. E kuptoj. Mje që nuk nderova me grush. Se ashtu ndëron akoma. Kam sa pensionista që vinë këtu dhe i nga shpenga jenë, tha njënë, akoma s'ka i dorë nga grushtë, tha. Jo, po tash i e themë, shë bu, shbono. Më shajnë edhe iki. Sepse ti ke bërë këtë gjithmonë, në fakt, ti ke qenë kundër rrymës. Dhe prandaj nuk i ke shumë qef ata që të duan të vënë reshta. Unë për te, pata një kështu që u largova nga Tiranës, që shkova 2 vjetë në Skrapar, sepse më thanë që nuk ke shkruar libër për realizmin socialist. Unë kështë botuar 3 romane. Djaloshi nga Durrau,
Kaloshi Skënderbeut dhe Guna e Zezë. Dhe kur atë kohë u bë pleniumi për të rritur që u kritiku Kadareja për dasmën, u bë dhe mëse pleniumi lehtësisë për fëmijë. Që e drejtonte, s'ka rëndësi, profesor. Kështu që për këtë u kritikova. Por nuk, gazetarë më quan prapë. Gazetarë skrapar? Bera Skrapar. Bera Skrapar. Aty jam njohur pastaj me Kadarejën më shumë, sepse ishim bashkë aty. Kurse me Elenën punum në revistat për fëmijë, aty, një grua edhe inteligjente edhe shumë e mprefët është. Jashtëzakonshme. Jashtëzakonshme është. Ajo është primadon. Edhe shumë zemër mirë. Shumë. Në tani mund të rritë flas pa fund, ai shumë më pëlqen Elena Kadare. Unë kam disa vjet me te atje. Ja, kam një adhurim vërtet për atë grua. Edhe librat nuk e ka shkruar keq. Shumë të mirë. Jo, ajo e ka shkruar shumë mirë, po duke qenë se është gruaja e një burri, s'të lën burri thonë. Po dhe ai vetë si e shef jetën Elena, e shef nga drejtari i aneksit thashtë. Po se edhe do gatonte, në vërtet do. Kështu jeni ju burrat. Edhe ti besoj me gruan tënde? Kështu ke thënë, e shikon jetën nga drejtari i aneksit. Po një që s'përzihem fare. Nuk përzihesh ka punë të gruas. Se nuk jam i zoti për atë punë fare, edhe po të laj një pjatë, i vej gishtin qesme së të laj me forcë. Nuk di ta bëj. Nana shkreto është, lere se do ta thiesh. Ishte i e Gjirokastrite që ishte. Edhe vërtet thyesh. Edhe vërtet thyej. Po, gota që më thatë juve nuk u thyej, shkojnë në Amerikë. Shkojnë në Amerikë gota? Po, s'kam që të bëhesh. Me emrin tuaj. Sa bukur. Jo, jam shumë e kënaqur. Ja u dhash me shumë kënaqësi. Edhe unë tash atje, po pastaj erdhi një nga andej Amerika që do ikte, kishte një problem këtu. Edhe i thash po dush çoj këtë atje. Kështu që Piti Lusha shkoi në Amerikë, po dhe unë kam shumë e qejf të është komunitet që më intrigon, komuniteti shqiptarëve të Amerikës. Nuk e di si ndihesh apo s'të bën përshtypje komuniteti. Unë ndjeva keq. Thashun ti, sepse më munguan shokët. Ishte dilja dhe atje dhe fillova të flas me vete. Flisje vërtet? Po, edhe të flas me vete. Mirë po, nuk u kuptova atje, për arsye se ata vraponin që mëngjes dhe kishin një aparat që e venin këtu për të folur me shpinë. Domethënë vraponin, flitnin dhe shkonte zëri si punë celulari, kështu po shkonte dhe i kishte thënë si me bie që punonte menaxhere në Toronto Bank. Mos sa flete i babi jo të shë me ju në këte. A i flet me vete ata. Tha mu shpik shuta e kanë marrë vesh dhe ata. Po kina aparat për dhe shqepre. Për qëtë qasë gjithë ditë me satame dhe shufrash. Gjithë ditë në shkohet. Të flasjen e vetë. Pastaj gjeta një vend në spitalin e qyteti që kishte një sallë të madhe. Mund të ishte për 100 veta. Vinin mjek, vinin krivjo dhe hanin dhe punonin kompjuter. I vetmi që punon dhe me dorë i shonë. A ulesh, sepse ti po kërkon edhe atje, kërkon biblioteka kombëtare, kërkon Katerinën, kudo? Po. Shkova atje dhe ajo pronarja i bë çudit, domethënë i bëni përshtypje. Jo, që unë isha aty, se çantë kokën ishte gjithë lokal, po i vetmi që s'kishte kompjuter, shkronte vetë. Jo, kishim shtëpi kompjuter, po unë s'dija ta përdorja. Edhe po shikon të mrapa. E pare jem kam shkrim shumë keq të lexonte dot. E dyta ishte shqip, thirrri shoqin. Këta ishin me origjinë italiane atje, edhe italishtët ne kishin humbë, me zi u mora vesh me ta. I që anglisht zia kuptoja, pastaj aq sa mund e thash pas pak të më dërgu një putime i kek. Unë i thashë si me bie, më jep lekë të kafes tamam. Mos bëj llogaria ose ngatroj. Edhe ashtu e më jepte $2 për të bjerë kafe në bjerë hatë. Thash të shtis ku t'i që i parë të t'i paguj tyre, më thash në vete atje gjeda belan atë. Nesër u ktheva atje dhe i thash ato që kisha marrë një të kafe si ishin atje dhe thash unë dhe kek, no, fri tha. Fri ti e kuptove? Pri herë, fare. Edhe ika. Pastaj vini shpesh për i bote përshtypje se shkruaj me dorë atje. Po më duket të pas ka marrë malli për Amerikën tani, se e shoh kur flet. Nuk më duket që po ikën
në një peng. Po ikën me Jo, qef. po 20 ditë do shkoj vetëm për prandaj, anën mjekësore për një Ah, po shkon për pak, nuk po shkon për të ndënjur. Jo, unë nuk ka lej Shqipërinë dhe Nuk e lë Shqipërinë. vështirë shumë e kam. Po pse shokët kanë ikur? Po Shqipëria s'është e njëjta, Tirana. Shiko, unë sa dal nga shtëpia, profesor, hajde pimi kafe, hajde kështu në gjë, në këte. Aty, ca thëshin haj, në çmenë, këte e mësove këte haj. Kështu që nuk është kaq kollaj aty. Pse këta njerëzit e lën kaq kollaj vendin? Unë nuk e kuptoj se unë si ki do. Në fillim e lën, pastaj gjithnjë ka një mall. Unë e kuptova këte kur më thirrën të shoqata Bitë e Shqipës. Aty është në Filadelfia. Kishte qenë Vegjir Kulja para me, kishte folën dhe këte, pastaj më morën dhe mu fola. Marrun punë që kishte atje dhe kur ishte një 50-60 veta të gjithë atje, e bura re që gjithë kishin një lloj malli, gjithë kishin një gjë atje. Dhe unë bëra një gjë atje, u tregova më i pasur i Amerikës, atë onorari që do më jepnin ata, i thash blej një pizza në gjë këtu që të hanë të gjithë. Dilte ato ishin $300, kishin pak. Dhe kështu që ngelim me ata, po pata një kujtim të mirë, po s'është punë për S'është punë për pica. Ja, po ishte punë malli. Kishin ata të gjithë ishin për disa vjetësh në Amerikë. Dhe ty të erdhi keq, tu duk vetja i pasur krahasuar me ata. Jo, unë doja që të rrija me këta njerëz, se kur ha një gjë, bën një gjë është ndryshe muhabete se sa kështu katedrë dhe se unë ja përgjigj nga herë dhe të hidhura. Po pra, s'më dhe asnjë përgjigje të hidhur sot. Ke hangër shumë sheqer. Atëre, mirë maman e qufos nuk e ke gjetur, po shtëpin ku e ka pas qufa? Shofër është shkruar në bibliotekën kombëtare, atje rria mas punës edhe mas atyre, ose se unë s'kam marrë dot as leje krijuese, se shtypi nuk parajipte leje tjetër. Po jem fëmijët të pyetjen ku e ka Unë kam dhënë një përgjigje që kështu, ku e ka shtëpinë qufa, ka shtëpia ime. Ja, dhe, mbyllur, ishte them më gjë. Fëmijët më të rritur e ka te biblioteka kombëtare. Se unë këtë mendoj. Ishte e salla shkencore te që na mbledh të gjithëve. Po tani me Gaço Bushaka në një tregim për shqiptarët e mrekullueshëm. Në qoftë se nuk është Gaço Bushaka shqiptar e mrekullueshëm, kush tjetër i ka bërë shqiptarët të kalojnë fëmijërinë me çufo, me tipin, me bubi gaçurel. Kështu që po nuk e di, po nuk e mban mend sa ka bërë çufo, ja? Riktheh për fëmijën tënd. Ka mos më lavdroni shumë se është një moshë, fillojnë e qajmë ne pastaj.